se di nëna se e kom plesu kredi shirt. Je mundu me temu, për nuk e di e kom plesu kredi shirt. Sa jo ka vujtë shumë për mu. Burri ka dekiri, ka pas 5.000, me nëzisi e ka dalë njëve me nërët. Bire, e kom 3.000, djenë ti kom nërgin, veç me shoqën e tëmë këtu. A jesh gënyu në ajerë për nëjë kujtë? Për nëjë kujtë as kujë. Te a kesh gënyu në ajerë nëjë kujtë? Se besë. A ki në ajë sen që të kam vetë bank, kur jë kon njëri? Bank, kur jëmë kon njëri. Kur jëmë kon njëri... Shumë sënë dhe së jëmë me vujtë jëmë rritë. A për në të regoni unë e më rritë? Se di nëna se e kom plesu kredi shirtë. Je mundu me temu, për nuk e di e kom plesu kredi shirtë. Sa jo ka vujtë shumë për me. Ka vujtë shumë, pëse ka vujtë shumë për ti? Burri ka dekiri, ka qenë 26 vjeçare. Ka pas 5.000, me nëzisi e ka dalë njëve me nërët. E që ty mendoj që se besoj që jem në rakë caj, po prapë thëmë nuk e kom zemën plëcu me që nashtan dhe diqka më këmës më ka shqit e së mjeku. Mendoj që nuk ja ke plëcu të në... Dëshirat po, po se dhja i këmë dalë të më makët. Po, kesh. Në i bank tjetër, diqka që i ki përveç se s'ja ke plëcu. Po tjetër sënë, së besoj e lamë dërila për i Zotit. Që ke thonë, që është e përdoj? Jem munduë, jem rritë, po tash me qëtë mushën që e kom Allah i më nga sjatë shumë sëndët e mire, kom tre fëmi, dy djemë një qik, kom mesë dhe njip, djemë ti kom nërgin, veç me shumë që një tëmë këtu. A mendojnë djemë në këtë këtë? Mendojnë, e planifikojnë, po tash për momentin e shku shpet, që një 6-7 vjetë, po mendojnë dy qysh në tardëmën e kanë synimi që më këtë. Më këtë këtë? Me mund me kursy nësën, me pare nësën, për me ardhë me zhvillu jetën këtu. Diçka tjetër, atë kam mejtë bank? Po, më kam mejtë brejnë, e cila e lusë rininë tashtë, ku të vendit tanë, sa ma shumë me bo fëmi. Së unë i kumë pas tre, tre tjerë martu, dy ka shku në mërgjim, dhe të t'jemi mejtë mune shuqe. Po ti kisha pas edhe tre, a katër, nuk prish punë. Ju lutëm si cili lindë me riskin e vetë, Allah ja që si cili të fatin e vetë, sa ma shumë ju kisha lutë juve si rini, sa ma shumë fëmi, është ma mirë. Tash më kisha e konë vetë nëse kisha pas? Pa tash se di jetër në si cilit, po një jetë kisha shu ala, se tu rritë ata nuk kanë mujtë ata kretë, muso se me shku në kërë vetë. Ka që kisha? Dhe e të shumë? Se di nëna se e kumplesu kretë shirtë. Je mundu me temu, për nuk e di e kumplesu kretë shirtë. Sa jo ka vujtë shumë për mu. Burri ka dekiri, ka pas 5.000, me nëzisi e ka dalë njëve me nërët. Bire, kom 3.000, djenë ti kom nërgin, veç me shoqën jetën këtu.